Në dhëmën e torturës së bardhë gjenden tre banorët e skualifikuar të formatit Meriton, Egla dhe Ilnisa. Këto dy të fundit pak momente më herët janë përplasur me njëra tjetrën, gjë që shpesh e kemi parë të ndodhë mes tyre, edhe gjatë qëndrimit në shtëpi me banorët e tjerë. Gjithçka ka nisur teksa Ilnisa e ka pyetur Eglën lidhur me Meritonin, ajo e qet ti që bëre për ndjekës atë djalë. E ndërsa Egla është munduar të justifikohet teksa përgjigjet unë u skualifikova, por kjo gjë nuk e ka ndalur Ilnisën të vazhdoi diskutimin e saj me Eglën që siç duket e ka hal në sy, teksa i është drejtuar me tone të larta. Mos harroni të bëni like dhe subscribe në kanalin tonë.